shtab i partisë, shtab i terrorist i celulave tuaja, që të gjithë ishin të porositur nga eksponent të partisë suaj, hodhë në erë, palatët ndërtuara me triton, njeriu që ka fytyrë dhe që nuk mund ta bën të kurrë atë, se u kishte thënë shqiptarëve që ndërtesë pa leje, nuk mund të priset kur, Enver Hoxha po të ngrihet gavarri, nërsa i biri sot, minot si qmendur, shtëpi me leje që ka snodh kund në Europë, vetëm për urrejtje ti patologjike për kundërshtarin politik. Da ju duen ju këto veprime, po çdo e bërë ju pushtetin mordëzi. Po e dini ju mërë të zi, a e dini ju atë zi, se këtë pushtet, a i sovran që është aty, a i sovran që po proteston aty, a i sovran që ishte me 20 shkurt, e bën plur, brada 5 minutash, a e dini ju, a e dini gjojni mirë të që u themun, dini gjojni mirë të që u themun, naiv, unë digjoja të bëni komentet, se ishin 5.000 dhe jo 150.000, po e dini ju se 5.000 nuk ka polici në bëjt i përbaloj, po ju një naiv, a e dini ju 5.000, me 5.000 shmatet dot, as një polici dhe në mëtë në këtë kuar qëri vetën jurë të mjërë, ju që ndërseni një cila roj, janë të kjanë vërshurur në bishin që njërë, a e diri një shtoni u rëtjen, qyretare, nda një institucioni që pëtjet, ndërmë,